Shkollat e qytetit të Shkodrës janë përfshirë në zgjedhjet për parlamentin rinor. Pas janë zgjedhur në secilën shkollë presidentet e qeverisë së nxënësve, ky proces është zhvilluar edhe për gjitha shkollat së bashku, i organizuar nga zyra vendore e në Shkodër. Kan qenë vetë nxënësit ata që kanë votuar për bashkëmoshatarë të tyre në këtë proces votimi. Inspektori i zyres vendore arsimore në Shkodër, Lira Smakaj, tha se qeveria nxënësve ka një rol të rëndësishëm, duke qenë se përmes këtij procesi dhe këtij organizimi, siç është qeveria nxënësve, ndjen të përfaqësuar në mënyrë që zëri i tyre të dëgjohet. Zyra arsimore sot po organizon zgjedhjet për parlamentin e qeverisë në zëndzve, cili është një organ që përfaqëson qitë qeverit e në zëndzve në nivel komptar. Me që dhejmë, rritin e rolit përfajtësus të në zëndzve të shkollave në nënvjeqare dhe në zëndzve të shkollave të mesme, që të rritet dhe në për rritin e cilësis në arsim. Nga shkodra do të shkojnë dy kandidatura dhe në në rang komptar për parlamentin rinor dhe nga një përfaqësues për personat me afsin ndryshe dhe komunitetin Romë dhe Egyptian, në mënyrë që dhe këto shtresat në njënë të barabar dhe të kenë zërin e tyre për shpartolloj problemi që mund të kenë. Shkodra do të nëzjerë dy kandidatura, një për arsimin në nëndë vjeqarë, dhe një për arsimin e mesim të cilët do t'jenë depotet e parlamentit të qeverisë në zanzëve. Gjithashtu, do të t'votoj dhe për të nëzjerër kandidaturë që do të t'konkuroj në nivel rajonal për afsin e kofizume dhe për komunitetin rom dhe egyptian. Pas përqesit votimit për parlamentin rinor dhe shkollet e shkodrës dhe pas votave të numruar a fituës janë shpallur, të dhe i kasemi nga shkolla mesme Osokuka dhe Risa Gjuraj, nga shkolla Maria Ndihmetare të cilët do t'perfacojnë të, të gjithë bashkëmoshadarët e tyre në gjitha shkollat që ka zyra vendore arsimore në shkodrë.